LDK-ja ka votu kundër rezolutës për gjykatën e Hagës, fakt ka abstenu. Vetëvendues janë kryer me kryeministrin Kurti kanë votu për. Çka mendoni për? Unë mendoj që LDK-ja, unë nuk e di pse se ka votu e motivat ato që thash, kur vinë pushtet, po thojnë, po harrojnë ata të vdekurit, ato viktimat, se është fakt, ne nuk mund t'i harrojmë njerëz që kanë ndekë. E kush pi harron kur vinë pushtet? LDK-ja? LDK-ja para zgjidhje thot do të më zbulu, kur vinë pushtet, a erdh pushtet ai si quhet Mustafa. A përmenin a herë sa ishte kryeministër që të bëjmë diçka për viktimat? Tani edhe këta, ose di këto detalje, veç me pengue edhe me thos, bëj rezoluta, unë jam edhe sot që viktimat me që Kosova ose drejta ndërkombëtare, e drejta e fuqizon, e vërteta e fuqizon Kosovën, nuk e dobëson për mu ballafaqu me të drejtën. Këto viktima, tani unë flas nga aspekti meditativ, kuantik, nuk vorroset njeri kur të mblohet me dhe, që humb. Ajo që na marr ne gjallë është vedia se që e qumë shpirt, ajo nuk shkatrohet edhe mas së desëm, ajo mbetet. Do me thonë, ne du të vedisohemi që njerës që ka të vdek, du të zbulohen o sot o nesër. Thojnë shqiptarët, në ka tonë teme, në Drenis, që gjaku i kursu me këto. Nuk vorroset njeri kur mbuloj me dhej. Do me thonë, është në interes të Kosovës, në interesin e forcimit të këtij shtetit të ri, që zbulohet e vërteta, për shkak të nderimit të viktima dhe respektit për të drejtën dhe të vërtetën. Po veç, a guxojmë të nguç të para se me kalu tek tema Ramazanit, edhe ti nuk e kon bashiraçëm. A ke dish me shkret dikan me kamion ajo? Po, shqo, unë jam rajt i kam nga Drenica. Një këtë rast të tregova para se marrë në studio, Adem Demaci, që ra puna e gjyshit kësaj Haxhiut, baba im e ka, i vetëmi shqiptar që ka pru në dhomën time, kur o dalë për burgut dytë, ka qenë baba im. I vetëmi shqiptar, që për çdo ditë, jo një ditë, por një jetë e ardhë, e ka marrë Demaci me një fort kuqezi, ka qenë gjyshi kësaj që ja përmend emrin Haxhiut, Ahmet Haxhiu. Ahmet Haxhiu, po. Ahmet Haxhiu. Dhe 2 sigurimit shtetëror të dera shtëpisë tonë kanë qenë 24 vend, 2 paradite, 2 masdite. Dhe një dit, ajo më përcil ke unë isha student vitin e para, dytin, Lutfi Ayazi. Lutfi Ayazi. Një shpion, besoj shqiptar të një. Ajo më përcil ke, unë me një kamion, që e kishëm një shqitore, i bëjërësh me mytë. Edhe kësej, në trotuar shpetoj. Këtë e kom përsërit edhe në Ljubljan. Kur jam ik, Ljubljan ka nartë sigurimi shqiptar, e sërbë në Ljubljan më përcil, edhe ata kom dasht atër me BMW, jo me kamion. Po nuk i mytë a shpetoj. Do të kiti për presurë, bravo. Sonte me që jemi në muajin e madhërishëm të Ramazanit, thova pak më herët që agjeron, profesor. Çka është agjerimi në fakt për ty? Jo, unë e vërteta që unë agjeroj në një formë tjetër për ditë, që një 10 vite, por nuk e bëj agjerimin në formën e agjerimit kjo që është Ramazan. Agjerimi ka disa dimenzione mund të shpjegohet, si besim, që është nga feja islame, dhe këto e ka dhënë teknologji